ям с до таким мадакам с до ме пас мне над машом че куй ти мед мнян паджу я все с до моментаку аметаку фалсен дар ям баста кинит с мунде ме дуру мали сам кама ну кама As një herë që kanë djena zemër Nuk thuhet me fjallë As nuk thuhet, as nuk shkruhet As nuk digjet, as nuk shuhet Du me ardhë e ti që stuhet Kjo së shtjet, por se ti si quhet As nuk thuhet, as nuk shkruhet As nuk di gjët, as nuk shuhe Du me ardhë, e di që zuhe Kjo së shtjetë, por se di si quhe Mama shikues të emisionit Këshia Show, mi se edhe të një emision të uaj dhe të unë Këshia Show. Faleminderit publiku që na shkruajnë dhe na ndjekin kaq shumë çdo javë. Faleminderit edhe media të tjera që çdo javë bëmë lajm se ardh kemi emisione. Faleminderit edhe këngëtarit tonë të mrekullueshëm, mikut edhe shokut tim, Valon Bytyçi, dardhëgitje për Valonin. Për dishë Valoni është edhe ka qenë edhe humorist, edhe është i shkëlqyeshëm në emitim, apo? Dardhëgitje për Faleminderit edhe atyre që mësojnë realizimin e këtij emisioni dhe na sillen çdo javë. Këto janë sponsorët tonë, është kompania Dakon Invest që po ndërton bacit OR kullat më të mëdha dhe më të sigurta në Kosovë, në qendër të frezorit po ndërton. Përndryshe çdo javë do ta prezantojmë nga një plan të banimit, sonte kemi planin B të banimit. Dakon Investment po ndërton kompleksin më të lartë në qendër të frezorit. Ndërtesë moderne me kushte të jashtëzakonshme për një jetesë të sigurt. Cilësi e garantuar nga përvoja shumëvjeçore e zhvilluar në shtetet evropiane. Edhe pse në qendër të qytetit çdo njësi banesore ka një parking të vetin personal, fasadë ventiluese e cila mëson temperaturë më të freskët gjatë verës dhe temperaturë më të nxehtë gjatë dimrit. Sistem superior për thithjen e pluhurave. Për juve që doni me porositë banesën tuaj të ëndrrave, vizitoni faqen tuaj www.dakon.com se edhe në numrat e telefonit poshtë ekranit do të gjitë sigurisht për sponsorët tonë. Tash kompania tjetër po ashtu vendore është industria e parë ushqimore në Kosovë që prodhon ëmbëlsira të shkëlqyeshme kompania AM. Që gjendet në Klin dhe që gjithmonë pronari saj Bojar Morina kujdeset me na prukto. Në kuadër të saj është edhe biberi ekskluziv biberi Glareva. Do të gjitë sigurisht. Sonte do të flasim për një temë shumë interesante. Do të flasim për Zotin, se si njerëzit mund ta perceptojnë Zotin, krijuesin tonë. Për me diskutuar lidhje mbi këtë temë, sonte kam të ftuar një mysafir shumë special. Ai edhe pse është nga Kosova, vjen prej Shqipërisë në emision. Është i mik jemi i dhe mik i emisionit tim. E shkrimtar, opinionist, publicist, po unë i thamë dhe filozof, me neve sonte është Albatros Rexha e ftuar me dorë të gjitha.
Këti këmë thonë për njerë, a? Ta se do të kujdesu pa për ty se po të mojnë mirë të në emision. Falem dhe që, sponsorët, dorë të kiti e para gëtë usë, dhe ndërë. Albatros, falem dhe që më që jërë dhe për e Shqipërijës, ekskluziv për neve ka marrë. Ka marrë, u të smuj me thonë sa dhe rjo tjo. Shumë falem dhe. Ta rukë si me thonë sa dhe rjo tjo, kur as Sali Berisha së të tjo, as Edira Oma së të tjo, as... Këtë njerës të rëndësishmë t'ju stonë jo. Si me thonë unë jo? Dorë të gjitë, po, falë dhirë. Për ndryshe, njëjtë jelë t'jelë, t'ju stonë jo. A të janë spekulime, nuk komentërë. Zë? E dojë asë t'ju stonë jo, i komponën a për debote e burë. Këtë Shqipnia, për shumë, dhe qëtë Klaunin Albatrusi, e qëtë Topçanelin Albatrusi, e qëtë Uranjuzin Albatrusi. Më cënë e të muqnano Albatrusi. Kusë jetë jo, vlo? Mu jetë në Tiranë më shion, edhe diskutimet, debatët më shiojnë. Dhe kur ka njeri që ka me folja dhe fletë. A pi gjiran? A qështë po më nëshme ja dolë? A, një pjesë edhe gjirohët. Në është ajo në registrimi si live. Po dhe mua më pëlqenë edhe ajo drejt për drejt, pa ndërhyrje, pa kur nuk... Publiku letë mundet me dalua është live apo është registrim, nëse unë e bëjnë e gjo aty në studio, që s'ma prejnë, do më thonë është live. është live, po, i bënë ka njerë do me kuljeta me Antonilin e me. Jo, me kuljeta, lupi me më pothe, me pothe. Po, sigurisht. Ta shurëthojnë njerë pëse për jetën, për të gjona jetën. Po, sigurisht. E kemi edhe një musafir special, maskenës është shumë interesant. Është musafir që pretendon që ka ful me Zotin, është punon me bioenergji, i thot vetes koreograf, shumë gjona tjera ko. Am lejon me ftu? Po është mik jam, është Fatmir Muçulli, e ftu me dorë të gjitje. Hajde, falendirë shumë që jelë. Respekt e marësi, urojmë që e mira që për cilë ka të shkoni. Amen, falendirë. Temëve që kemë saktu, falendirë që jelë dhe përsa Fatmir. Respekt e marësi, ju falenderojmë juve që na këni ftu. Urojmë që gjithë popullin tonë, fati, shëndeti dhe gjithë shka mire, energia pozitive. Ka vuqin e Paskëndruve që? E kemë ndru pak për me nga kujtu pak rinin. Për nga kujtu se une nuk kënë këtë njerë aktivist, kërë organizoj shumë demonstrata, e këmë pas një faqeshi dhe heshëm në konvikt studentëve, unë këmë punë fotograf, bëj shumë edhe më najma bazin kërë organizoj këtë festa edhe me shumë aktivitete, edhe veqa bëj shumë studentë, a mordë vesh, që ka bërë njësër që të që të bubatë, dhe njësër ke pasë krejtë atë. Po kalim të këtima me Albatrusë. Albatrusë, se e perceptu njerëzit, ose jo njerëzit, po jo, se e perceptu një figurën, mështë të që i figurën, po kryusin tërë? Tash, në gjysma njerëzimi nuk besën që ka kryus. Absolutisht, ateista. Dhe duhet me pranu këtë si fakt. Sko të diskutim. Bota është, nuk është një mendje. Dhe kështu ka qenë gjithmonë. Sko të diskutim. Kur ma përmende temën, në arsyja pëse pranova me ardhë, është pëse dhe pyta ku shë si është, me idena është nëj hoqë, nëj prift, sëpëso në mendoj që debatin bi këto gjana nuk duhet, debatin civil, që kjo është debat civil, nuk duhet tjeti diktum gjithmonë për figurave religiose. Fetore, absolutisht. Sëpëse figurat fetore, se cila e ka një kalëp, të themi ashtu, që e prezenton, dhe ajo... Që nuk gëzën me dalë për këtë i këtë. Nuk gëzën me dalë prej asaj. Ne jemi njerëz me vullnet lirë, kështu jemi, tash ata që besojnë në Zotë të thonë që Zotin e ka kryu me vullnet lirë, ata që nuk besojnë në Zotë të thonë që njeri ju thjesht është kështu, dhe me faktin që i kemi vullnet lirë, ne kemi dhe idejt cilët mund t'jenë nga më të ndryshmet. Edhe kur bisedojnë me njerëzit në muhabet lirë, tësish lirë, këse në fillim muhabeti është ingurë, sepse Zotë është teme madhe. Me njëherë njerëzit kër në hapin e pari kanë ato kalëpët që i kanë dëgju pi prindve të vetë, pi hoxalarve, pi priftrinve. Mos faj për Zotin. Ose, jo, është kështu dhe... Edhe fun. Kër lirohet biseda, njerëzit pastaj fillon me bo diskutime, me mërshu pak me dhonë ide të veta. Unë mendoj që njeriu ka nevoj të besoj që ka Zotë. Absolutisht. Ju besoni? Kjo është primare, do thotë. Unë përpiqem të jem njerë një të përgjithshme.
Në radhë të parë, njeriu ka nevoj, një pjesë e madhe e njerëzimit ka nevoj të besoj që ka Zot. Zot, sigur. Edhe ata që nuk besojnë ateistët, besojnë në një forcë më të madhe, disa e thojnë forca e natyrës, shkencëtarët thojnë forca e matematikës, në arkitekti i madh, ka nga më të ndryshme, do të thotë që nuk e pranojnë shpjegimin që e jep feja, po thonë është diçka ndryshe, po diçka ka. Realisht nuk ka ateista. Realisht me fol, doan ka njerëz që nuk ndjekin ka agnostik, po jo ateist. Ka njerëz që nuk ndjekin një fe të caktuar, por ka shumë pak njerëz që nuk mendojnë që nuk ka diçka. Janë pak, shumë pak janë ata njerëz. Ose fort, ose heq. Që nuk mendojnë që ka. Shumica, mund të them shumica dërmuese, pajtohet që ka diçka, që nuk mund të jemi produkt i rastësisë. Unë e kam vështirë ta pranoj që ne jemi produkt i rastësisë. Sigurisht, edhe besoj edhe ta. Edhe tash në një fazë pjesë të madhe të jetës time kam besuar që ka Zot, të unë kanë ndodhë disa gjëra që mund kanë bindë në atë që Zoti është një realitet. Shkurtimisht, mendoj me neve dhe me publikun Albatros se e di që ki prodhuja shumë të veçanta, e kumë përcilë dhe debotën dhe për të blendit e gjithandej. Një fakt ose një argument me të regu atyre që nuk besojnë që Zoti ekziston, që të kanë ndodhë. Zotash, tu, kjo është vështirë që të ndodhë, sa drejtë, sepse janë përvoja shumë personale, dhe kur ti flet me njerëzit nuk i kuptojnë ato gjëra. Unë mendojnë ato që Zoti perceptohet në mënyrë shumë krijusi, mendojnë se duhet pajtohemi këtu në këtë pikë krijusi, nështë ta përdorim fjallën Zot, po krijusi gjithë fuqishëm, i plot fuqishëm, krijusin e perceptojmë se cilin në mënyrën individuale. Unë kam pas raste në situata, për shemë, kur mami im ka qenë smundje terminale, e kemi këtë fatë të përbashkët, edhe në një fazë shumë të avancuar, me dhimbje të mërshme, me plagë të hapura, përvojë shumë e rëndë, traumatike. Edhe kur e kuptova, unë e kam përjetu shumë rëndë, kam përjetu tepër rëndë, atë gjë, aqë nuk kam fjalë të shpjegoj sa rëndë e kam përjetu, thuajse diçka mbrenda meje u thy, u fik, komplet besimi im në jetë, në botë, në gjithçka u shem. Ishte në sekond shemja ajo. Edhe e baj mend si sot, urash në gjumë dhe me atë energji fjeta, në dhomën tjetër ishte mami im që ishte duke rënku nga dhimbjet, ilaçet nuk kryenin punë. Shumë merë ati, i din ato përvoja metadon atjera edhe ato i jep një efekt për një kohë shumë të shkurt edhe unë e shumë një ndër dhe më vjen një zonë nga mrapa dhe thot çështjet e jetës dhe vdekjes nuk janë caktimi juaj edhe nuk e vendosni ju atë gjëtët e jotja është të kërkosh, të besosh, të kërkosh kërsh, i përroj edhe unë, kur zgjohë dhe mendimi i parë që me vjen, në mendja është ujë zemzemit. Ta shumë po flasë shumë hapër. Edhe në përmjet disa miqve, e siguroj shumë shpejt. Në disa miq në bashkësinë islame, siguron shumë shpejt. Edhe disa të tjerë, edhe unë, e ndjek atë energji edhe në mëngjes herët, ma më im rameti po shpirti, e pen atë dhe ka qenë i lutje që e ka bërë gjdo mëngjes, dhe i lutje ka qenë, dhe thotë, o Zotë, jeta ime, do më thonë, është i jotë, ja ti e caktonë, do jetoj apo do vdes, po të lutëm të kesh më shirë për mu, ka qenë i lutje asfa, gjdo mëngjes e ka pi ujë, edhe ajo që ka ndodhë, të shka të shmitarë, për shumë vlahim është mjekë, mrena ditës i humbin dhimbjet. Që është mërgulli? Tretën e ditës që ne kërë kemi qutë i mjeku është dashtë ta mbojmë në përduarsh, ajo është kënë në këmë dë veta. Edhe ajo ka jetu pas asoj 4 muaj, nuk ka jetu më tepër, por nuk e ka pi asë dhe një brufen. I ka shiju ato 4 muaj? Kancer
gjendje terminale me plak të hapura në trup, me metastaza në kurriz, letreshi, që mjekët e di që është letreshi, ka qenë letreshi, është unaza, ku ka qenë tërësisht pëthuj se e dërmume. Edhe jo, gjdo më nxez e ka pijat uj, gjdo më nxez është bëjë lutje e kemi bëhë bashkë, edhe jo, deri sa ka dhonë shpirt natën e vitit ri, 4 muaj ka jetu, 7-or, 8-or, 9-or, 10-or, ajo asle një burfen nuk ka pi. Edhe unë, do më thënë, dëshmi më të madhe që ekziston një, do më thënë, që ju shpranu lutja e mamin tim, do të thotë që e ka thënë, jeta ime nuk është e ime, ti e cakton nëse do vdes, apo jetoj, po të lutëm, kesh mëshirë për mu, edhe mëshira ka ra në faktin që ato 4 muaj ajo ka mundur të komunikoj normal, të mos ketë dhimbje, komplet ato ilaçet që ne i porositëm, morfina, ishin disa që futën në gjuhë për dhimbje, ato të gjitha asnjë nuk e ka përdorur. Ato i kemi dhuru, pastaj i kemi dhënë dikujt që ka pasur nevojë. Por për mua kjo është një aspekt, do të thotë, unë s'di si me e shpjegu, edhe vllau im është mjek. Fat më të madh çka po do. Po, vllau im është mjek dhe thotë unë nuk di, thotë unë jam mjek, ka thënë nuk di çka po ndodh, çka po ndodh nuk e di dhe e kemi pranuar si familje, do të thotë e kemi pranuar si fat. Diçka e që është një gjë që një ndihmë e madhe për në atë fazë shumë vështirë ti ki kaluë, di sa vështirë është ajo. Edhe di çfarë përvojë ron është ajo gjë. Edhe pse ajo mua më ka bindë që ekziston një forcë e madhe. Tash unë nuk po duhet të jap këto interpretime religjioze, sepse secili njeri e percepton krijuesin në mënyrën e vet. Po për mua ai manifestimi i asaj mëshire që unë kam pa me sytë mi, e kam dje çdo mëngjes. E kam që mami im ishte bindur në atë gjë sepse ajo e besonte atë gjë kape i fort. Mbi atë gjë tash dikush kur kam fol mund të thosë se është fuqia e sugestionit. Andej, këndej, ato janë një interpretime që njerëzit edhe mund t'i vojnë. Po për mu, do të thënë, ka qenë një dëshmi që ka, që një fuqie e madhe për teja asaj që ne e perceptojmë, është aty, do të thënë. Edhe unë nuk jam shumë tutje, nuk e kam pranu si fakt kryer ato edhe momentin, do të thënë, ku ka këndru jetë momi im, pavarësisht dhimbjes, pavarësisht vujtjes, gjës, e kam pas më të lehtë, sepse kam ditë, do më thonë që e kam ditë që është në një formë, vazhdojnë tjetë me ne, mes nesh, do më thonë, në një formë. Sigur. Edhe përsa Fatmir më qëllë e konja, për e temë interesant, për e të ndonë që ju ka shfoqë zëri Zotit dhe kur ka qenë në mushën 7 vjeqore, nëse s'ga bëja? Po, janë përjetimet tjetës. Mas pari unë e shkëzë i rastin të i përshëndes gjithë vëzët tonë musliman. Pse vëzë musliman? Vëzët e motrat muslimane, me një zemë. Vëzët e motrat krishter, zoti qoftë me ju. Vëzët e motrat ebreje, shalom. Vëzët e motrat hinduiste, namaste. Vëzët e motrat budiste, om. Të në qelë sa kode. Po. Kode. Qka të kanë duhe konkretisht? Shqyqo, përjetimet e mija kanë qenë, jo që unë kanë darë, se gjithë sen shpirtit kush zënë. Zakurnisht njerëzit kër ka përcejnë dhembjet në dhaja, njerëzit e dashtën, ka përcejnë dhembjet në dhaja, edhe e lypin shpëtimin. Unë e qysh si fëmijë më konë shumë aktivist. Unë e gjithmonë kam ndru që po fjuturoj dhe po flas me Zotin. Kënë tonë gjashdo dhe prapë që ndronë. Dhe synoj që në librin e ri kodi lirë me përjetimit e mija, pe asë dhe një që kam ka shtu mu me kërku lutje që vetën me liru prej dhembjeve përjetimit e të mija që i kumë pasë. Me qka ke komuniku me Zotin e për mija qka? Një vojzës të vugën nëse zgërë? Ja, jo konë, si që Zotit qënë se bepe. Zotit ta qënë për shambull se bepin, edhe shejtonit ta qënë se bepin. E qëfar se bepin ka qënë se bepin? Unë e tash, unë e pa ta kërku që what can we do që me promovu drejtate grave, këtë ta për drejtate grave. Kërë bohe lirë e klindoni që kjo është
Kongën që këna bovë, please my friends, I call to you, tell me away what can we do. Kem pas me organizu marsh patësor në këtë botën për drejtat e grave. Edhe mu bo një thirje patësore që në një delko mu shrytzu edhe shëqatat e grave që me lëbu për Kosovën që mu pranu Kosova në KB. Do të me që këtë botën kom, me thirje patësore. Edhe qëka të tha zoti? Edhe, pa jo kon, na, unë deshte me bo, po që më kon një pastër. U do ashtë mu me kalu dhe haleo dhe lembje, për më mësu formu, me qitë formula të reja për me dalë i sajtë. Qëka thaja vojza vogëli me? Po, unë të pata të regu, që ajo, po, tha, ajo erdë, pata të regu, ajo mledhë të bombone dhe që të ke djali temë në shporë. Edhe unë i thash asona, thash sa është ndjenje mirë kur dikush bën mirë diçka. Edhe masa ne unë pëtëm që që, thash është një përjetimi jame që po më shtyrë për me bo diçka për gjithë njerëzimin, për njerëzis po mune me këpëtë, tha mos u dorëzo. Ajo vojza po, ajo vojza. Tha ti e ki për detyrë me bo qitë punë. Hmm. Është, është misioni juve. Po, po profetët që i ke po në undër? Po, këtë jenë ardhë, që për shumë që qëtashti, që më prapë që që më nërdhë, që i shkruva librin kodi i lirë, që do të të për më po zërja une, po, po së nëjë që... E qëka thana ta kura në undër? Që që une kërë e lësë zotin. E lësë zotin që ka me bo. Qëka thana ta kura në undër? Mendimet vinë, para më nxezit, kur ti kërkon. Po çka të thamë, pasi fatë mirë, konkretisht. Unë thashë, unë informoj, lova lutje që shë kanë thonë ata për mi bo, për mi nëru krejtë, që kjo thirë ajo që posynë me bo, love, peace and godness to all. Ajo vjen mendim. Mendim i vjen. Kur gjithë fjallë, po ka kuptu kësi mesaj. Si mesaj. Shto ka sa që... Shto, se që shto vjen ajo mesajë. Se edhe mesajë vjen që për shumë... Po ti ke pason, ti ke pason në bizet. A pizdo dy kërë e bënë matë shone. Ti ke thonë në emision të porë që të këtë mund të kanë orë atë të kanë fullë për ojëllorë, të kanë fullë për... Po, jo, për jetime vjen këto. Për jetime, mund kanë orë... Për jetime vjen, për shumë mund kanë orë pacienta që në kontë shkum në Siri. Edhe më kanë kalzu që që i kanë shqit hoxalart misionar. Cëllë i hoqë? Pa, la, në Gjermani unë e ka pas edhe të hujt. Cëllë i hoqë? A ka pas në i hoqë me emër që i ka që? Pa, ka pas atje se më në shtashe... Në i hoqë shqiptora, ka pas? Nuk po muna me thonë, po këta e din. Këta e din veç a kanë bo. Se veç lutja që tëtë me shku me më vdek për Allah, ajo nuk është e mirë. Sa është motivim frimzimi njerëzve. Po edhe lutja në kisha, që po bëhet, që po dojnë Kosovë e Serbia mora më da u bje më këto këto. Ato jenë predik... Ato jenë thirje satanike. Po Albini, pse këtë ishë me vro Albin Kurti? Unë të pa ta thonë, se Albini na premtoj që to për bojmë bashkë. Po, unë e lash familjen vetë, u hargjoha me pare, se me orë për Gjermënie, së në vje pa pare. Po. Në reklama, jo njëzë me taku, jo i vjen të me organizu, edhe kërë e takova, u silë shumë keq me mu, arrogant. Edhe unë qatë, në qatë moment kënë kalu nga menja. Po edhe të pa ta thonë, të atë kujtua që tash, që tash, mos e qita ato, atë kujtu, që patëm konflikt pak me ty se të se mu ka orë dhe shanë se të beto me zemër dhe shpirt që të keshën do të arrojnë nga menja do të alargoj, o është formullë. Po se kalzoha apet me Albini shatë dodo për pilesa në gjysë. Po në qashë po të kalzoj, është më puna edhe me ty që i patëm konflikt për shkak që unë e dola nga vetë vetja. Po Albini nuk u kom pasjel mirë, nuk u kom të tregu. Pse o sjell arrogë. Po unë ke tregu po publik i karë, po se unë jam harxhu. Se me ardhë tash, dhe një njërë kur të hargjohet, e do në dikon, edhe hargjohesh me para, edhe krejt, edhe ajë se manë fjallin për mu shtrathtarë. Që shkatë se ka po fjallin? Ajë më ka thonë që hajde prej Gjermanisë e në të presë. Kur ju më shku me taku, e kumplit. Po që adeshta me thonë, se puna e, puna e flamurit edhe puna e, po të kalëzëj. Të Albini, se Albini me shpendin, kam bo presion në agjallarët e mi. Po pëse të ka po presion në mu? Pse agjallarët e mi në konë qaj, agja jam u konë qaj që ka pas me u konë edhe në luft, edhe ja kanë kohë këtë familjen. Pse ja kanë kohë familjen? Se në para luftës u konë, a i ka pas probleme me polici, se e ka nëllë policia kolonin me flamurë. Edhe a i u shku e ka marrë një tullë dhe i karo polici. Të Albini kemë, po? Po. Edhe ta paramendo, shpendi me Albinin, i kam bu presion me qitë për banesës. Me qitë për banesës, aje e ka hubë familjë, i ka hubë tëna atje në pshatë, edhe i kam bu presion. Unë i kumë do është veshme i tregu atje në Belgjikë, aje së blasë me folë. Albini? Po.
Edhe më tha, s'ki drejt me punë. Që punë e këtë fatë, të ratë? Unë tash e prapë, ja ku pëqu Albini tash o vla. Dhe tash e mira veç me të mira. Unë urojmë tash që vendin tënë të abojnë vend të mira. A ke kalzu që këtë ishtë me vrap? A jë dhembe sa i kanë po nëshin media kanë qitë ato. Une pendohem se e kom qita atë fjallë, se së dosh me gjithë, une se më dollë jashtë a vetit, se në librin të ene... Pa që... thana i sen Albinin që këtë ishë me vlo? Veshëm ka po, une vesh prape ku po, këmë thonë vlo, Albin a munu me bo diçka. A ka mundësi me bo diçka me mobilizu gjithë popullin tënë, ne në avyn që provolla mu bo vendi shenjt, mu bo sani hill kodra në provollë, në rogovë atje, pse me kjet... një program të punës që njerëzit mi motivu me orë për këtë botës tu, mi punësu këtë njerëzit, qa jo qëllimi jam? Unë e këmë thonë që këmë flejt me djallin. Se kësha pa ditë, po me të vërtet i shkonë. Së këmë flejt me flamurin ku që zi, të e njërat e djallin. Ta shë, ne di që është e ronë për me kuptu, unë e këmë ledzu për to në këtë qyshe batemnin medicina kineze edhe në forma e reflektimit. Kjo është pak e ronë. E di që është e ronë. E di që është ka bazë. E di, jo, nuk... Unë e di që ju pengonjezve, unë e si që përjetimet e mija jenë kanë në këmë përjetu bullizmin shumë. Edhe prej luftës bulliz, prej aty në dhembjeve ku përjetu komën e vdekjes. Edhe për çata unë gjithmonë kum dashur me luftu me gjithë forma për trajtimin e njerëzve viktimave. Se unë kum përjetu dhim, edhe kërkush nuk e din çka është dhimta pa e përjetu. Si të shfaqë, do më nëra i zëri? Ajo u konë, unë u konë të nëtu flijen. Edhe... Këto është më mytë vitë? Po. Edhe që është në atë mosh, këmë përjetu diçka. Qka? Këmë përjetu që ato onëra, që ato përjetimet e mi, më kanë bo me dyshu që është diçka. Këmë përjetu shokët e mi, që pata, nga patë në të bisedu dhe më marë tepër. Po ta është me rëndësi, s'po dojna me hi në atëm, po dojna me hi konkretisë, what can we do, qka do të bojmë? Mu po më interesant qka realisit jëmë ke thonë që dëmonë atë komunikimin, si pas juve që pretendane që ka qenë zëri Zotit, ajë dëmonë të kalonë një mesaj për gjithë neve, dëmonë edhe për gjëllavër, edhe për shëllirë. Si që, gjdo beslidhje që ka ardhë këtë kohë në tokë, si Ibrahimit, dhe Ibrahimi ka ardhë me një lutjet veçanë, që thëti lutën e Zotin për të mirën, e gjithve se Zotin lutjet e pranon. O konë kodi tina, për mi bin njerët për me gjithë forcen e pajtine. Profeti Musa ka thonë, bashko një lutjet, se Zotin zërin një autë dëgjan. Profeti Isa ka thonë, lutë në Zotin edhe për armisht jo që lutë armisimës me pas, se bota o konë e blokume në atë kohë. Po dhe profeti Muhammed njëtën e ka thonë, kërë e thotë hadithin, të regimi profetit Muhammed, të thotë, po vjen i gjenet li, edhe kërë e kanë pytë, qka bëna i gjenet lija, për pos që i falë 5 vatër që është të trunin, aji i lutët Zotit, mi au falë gabimet armisve dhe kundështarve dhe vetë. Po qka të tha konkretisht ty a i zëri për agjëllorët edhe për... Shqo, kjo është për jetim. Qka të ka thonë konkretisht? Shqo, une jëmë koni detyru me shku kodin një lirë. Kodi Muhammedan dhe 724 me numra. 7 dhe tëtë jenë 700. 24 që është shahadeti. Kodi krishterësht 36. Edhe e ka të njëjtën për me luftu djallin mrena vetit. Une prapë i thëmë hëgjallarve, po i thëmë edhe krishterve, se vullneti jemi shpirtët është që vendi jënë të bëhet vend i mirë, vend i shajt, që është bëhet vend i unë i shajt? Kështë ka thonë ty kështu që bëhet? Zëri arsyes pozitive, kur ju më luto në please my God, I call to you, tell me what can we do. Si pas ju, zëri arsyes pozitive është zëri Zotit? Zëri Zotit. Zëri arsyes pozitive, kur na bisedojmë bashkë, gjojmë dialogun, qysh është pozitivesh për të dytë me punu, është zëri Zotit. Dhe që të dorën zemër, mos ja bo kujna që s'ke bo. Edhe profeti Muhammed ka thonë, lutë e Zotit me zemër dhe shpirt, se nëryshe Zotit lutë e si pranon, qatë kuptim e ka.
E çka ka thonë për përmendure, për shembull ai zëri për përmendure, për ke pas dhe... përmendore ti janë, shiqo, çdo send simbolet që që promovojnë energji negative nuk janë të mira. Për shembull, po edhe përmendore të dhunës, vrasësve, edhe edhe të dëshmorëve, sa për çon dhëmbje, për çon dhëmbje. Ne është koha që tash momentalisht është koha si në kohën e profecisë. Ne unë e kam përgatitur një skenar që këtë bota më qunë kombë shqiptar me marshu edhe në festa pasore me organizu çdo të shtunë edhe për veti me përfitu, edhe për veti me përfitu. Po pas vetëm deshta konkretisht bonol, çka si çka është vetën ti domon, ai je musliman burra, çfarë? Unë momentalisht unë jam universal, unë i dut ton. Pse është vetën ti si profeta? Jo. Unë se çdo njeri që ka ardhur këtë botë u kon vesprove tyne. S'ka këtu profet. Zoti është Zot edhe s'ka lidhje në mes Zotit, mes Zotit. Edhe qenjes nuk ka kur gjo. Ne kemi formula ajete kuranore, është një formulë që në momentin e caktum Allahu Ekber e kanë gjetë që ato ka pas kërkesa të runit qysh me qita të thirje, qysh me thirë njerëzit mu pajtu, qysh me thirë njerëzit mu vedisu, mu ndërgjetsu të keqë në arru. Se sa të majsh mend të keqen. Po si qka e qumë vetën të ja, e qumë vetën budesta, muslimana, jo, qka? Jo, une veç e quj Zoti Mirësis. Une librin atje Zoti Mirësis ti? Në qanë dhe kom qatë liber muslimana. Zoti Mirësis ti? Nuk jo më ne Zoti Mirësis. Po ti po thu, ti qka e qumë vetën? Une e besoj se une e thëmë, i lutëm Zotit me zemër dhe shpirt, lutin e bëj. Po ti ti qka e qumë vetën? Une vetën e quj si kur ti. Si kur kë, si jo, unë jam musliman, për shemë. A une për vetë e gjuj universal. Unë për vetë i besoj. Është universal, të shmohun në një fe. Të heqës jo. Për mu janë këtë një saj. Dhe unë po ne po synojmë që me çu lutje, a di çau bashkimi lutjeve për të mirën e natyrës dhe shoqërisë, që mi motivu, mi frymëzu njerëzit mirë me menu, mirë me fol, mirë me vepru të keqen me harru. E pse ke thonë që je paralizu? Po edhe që ashtu kone vërtet. Pse? Unë këm pas dhembje të mija, këm pas problemet të mija familjare, cilët më kanë bëmë një keq, edhe kum një vetën të blokum, s'ku mujtë me lëviz. Jenë konë teknikat frimarjes, jenë konë rituale, cilat më kanë bëmë më liru. Qka është rituali? Qka është një ritual? Një lutje, në momenti që të kanalizohesh, me mendim dhe qëllën të mirë, me njetë mirë që tojnë, ty trupit lirohet. E pse e paralizu? Pa, kum pas problemet e mija, të mrenshme familjare. Se ti ke thonë në intervjistën e por, ke thonë që kum pa ndër profetet edhe jam paralizu. Po, ka pas, në atë kohë, unë jëmë që një 12 vjetë të ju marrë me këtë temë, jo që kum dashtë unë. Unë kum përjetu dhemjet në dhaja, edhe ju marrë edhe në Shqipni, edhe në Kosovë, edhe kem pas projekte në dhaja zhvillimore për këtë vend, edhe synojmë prapë me projekte zhvillimore, ne mundemi mobilizu. Ne mundemi me kontribu, ne mundemi me bo këto venin ma të mirë në botë. Qëka thohë ma erët, nuk e më konër, thohë para se me hinë në emision, thohë që unë nuk e më qenë bashkë normal, që të thohë? Po, këmë pas probleme. Pse? Pse u konë ajo, se për shambull, unë këmë organizu, ju më konë organizatori demonstratë 5-11. Po, konkretisht ti jemë, pse? Po, njerëzit që ti njërojnë ty, ti ke sakrifiku për këtë venë. Ke sakrifiku, unë këmë sakrifiku vendin e punës, në Letër Kosovë në atë kohë, më konë organizatori demonstratave, mu më kanë afëfru mundësi me kooperu me Branislav Jancin atë kohë, edhe unë e këmë, së këmë dash me kooperu. Edhe ju më shku jashtë, që tash përja bëjdi shka, unë e këmë shku një projekt për 3%. Po më stim në atë tema. Okej, po tash për medalje vërteta, o duhet medalje e vërteta, së duhet medalje vërteta. A i kam tonë, unë e di që e vërteta është e dhemshme, po që ata njësë mu më kanë burgosë në Gjermani. Une e këmë gjithë forcë, këmë menu gjatë për mu hakmarë. Më të përtregoj që këmë menu gjatë për mu hakmarë, po kërë e këmë gjithë që ata e në konë të kush zumë, për qërbimeve sekrete, që e s'ka posë qare pa e bo që ato, unë e këmë gjithë forësën një afalë. Se unë ju më konë problem. Ju më konë problem, e këmë posë një energji që gjithë mund ju më konë në kratë njerëzve dopt. Gjithë mund njerëzve që jenë konë dopt, që jenë konë s'kanë posë fuqi, gjithë mund ju më konë një maqarë, bëmërës, këmë posë shpi në Shqipëni, e këmë lëshu, ku shka do, shka ardë, ku shka pas probleme edhe financiare, kum financu, deri që më bloku edhe ekonomikisht, deri që
ma kanë bloku dhe pronën dhe gjitha dhe një këmë pas probleme mendore. Masa njene ju më këthyn besin. A mos në shtashtë problemet mendore të kanë shtyti me menu që ke komuniku me Zotin? Po, ti kur te lutë Zotin, ti komuniko me Zotin. Sa që të shkojsh në xhami, se cili njerë që shkojnë në xhami, a i komuniko me Zotin. Këtë e veqë vëftu ty. Unë e ty pëtë pës, në xhami. Dëmonë, a mendan që qëto problemet mendore të uat, kam bo me menu ty e kam bo me menu që ke menu që po komunikon me Zotin. Unë e thash, unë e kum, jam i certifikum në shërim natyror japonez, kum pas ordinancë të hemen. Kalim te Albatrosi. Po. A do dhe shë mendan për këtë? Midas, unë nuk muj me ditë përvojat e sutnis. Spe ka zënë këtë përvojat, vish për sigil, fërca. Po, do anë. Ato e në ritual, a di që është rituali? Një e ti ke thonë ndryshe, po në shta pas ka harru. Rituali, jo, unë s'kum harru, se unë jam shumë konkret, se nuk um shku liber për ato. Ti ke thonë që ke komuniku me Zotin, edhe ke thonë këtë. Edhe ke thonë që e para shikën talmën, apo? Po. Një pyjti du më talmë, mase e para shikën talmën, pse purëm veç e kur është emisioni? Te ke ditë kur kom e mojë, që am ke vetë mu? Si qo? A e para shikën talmën, për të vetë si një? Kur kysh në unë me ty bisedoj, edhe na himën tema, bisedojmë, unë absorboj për teje, edhe ma e mësime dhe të shohë. A ke thonë që e para shikën talmën? Po që unë po thomë, që për shambullë, unë e kem lutë, që po thomë që ka me ndohë. Hale? Që unë po të kalëtë që ka me ndohë. Që këtu e kem edhe, që unë, për shambullë, unë e kumë që lutje, që ato që ka arën muë, për me bo, unë e kumë që edhe kumë bo thire të familjës Jashari, ba që të rifat Jashari, që për me bo thire, ajë që që ka bo profeti Muhammed, që prekazi mu bo vend i shajt, që miliona njëz me ardhën për kaz, me bo qendra meditimit, kej drenicin me punësu. Kësha propozu që familja e shorë mësë me prejkë, se për neve me të vërtetë është shajt? Jo, është shajt, po unë po du me bo dhe matë shajt. Ne e posynojmë që me bo thirje, që për familjen e shorë me në rukë e bota. Albatros Kujekovic, shkur të beshtë edhe për grymë. E kohë një gurin që, pse e ma qatë guri? Jo, shi qo, une o do ta promovojmë si projekt, what can we do? Po po e promovojmë, po sporijem te po. Une te guri, une e ku majtë në kitë guri, e ku marë për me të dëshmu. Kër ju më konë në 81, kër kemë marë pjesë marësë në demonstrata, ta ku më tregu rastin, u konë një guri, i cili jetë e ma ka shpëtua dhe tjetë ju vranë nga të meje. Unë ju më konë qaj që e ku më shu qatë bagerin e që ku më borë rezistencë në atë kohën e 81. A mujnë da me po qatë guri? Po ta tregojë në qatë guri, unë e ku marrë me shto për me lusru forcen e gurit. Guri, zdo energji e ka forcen e vetë. To, okej, shohë është që kjo u bo prej e ku bo vesh për dekorim. Edhe njeri kur beson diçka, kur besën diçka, e manë gurin edhe tjep forës. Se cila energjie ka gurinve. Në qëfë se ti, qitë guri, jep dhe tyrë, se unë një kohë ku majtë gurin, për me më qitë në nërmen, për musë më nërvozu, për mja falë njëzve. Edhe ka funksionu. Gjdo energji, uji, kur ti qojnë të hoxalarë, në qëfë se ti e bon me njetë mirë, e bon me një lutje hynore, edhe aj uje e pin, aj të pastran. Zdo energji, edhe guri, e ka forcën e vetë. Zotit dhe din ato, beto me zemrë dhe shpiqë, zotit është një gjithë shka që në rëthën ati i takon. Kur nuk ga bën, dalimi nuk bën, menjën e mirë, fjallin e urë, punë e mirë. Qa konkretisht kapështu këtë, kapështu pi? Po, mund kapështu jetën guri. Kure kum kap gurin, e kum kap. Edhe ma sanenaj, se unë kum ledzu për forcët e energjive. Qka është energjia? Gjithë qka është e punume për një auqit njëzën në menë? Shahadeti. Shahadeti është një formurë që ty me të auqit në menë, mos mu idhnu nga shërri shejtonit dhe insonit mu largu. Vjen një njeri me energji negativit të ti, që se ti i pregadit në tru, për qka e në formulat? Formulat i vetën me ushtru, me motivu, me primzu, të keshen, me harru dhe me pasë forcen e durimit. Në që se ti se ushtron formulen, ti e harron ato, përse posinoj me bo një 3-7-21. Se ta është bota ka kalu në... Po, më zdo në mentim tjetër, t'ja omi pakapsirë Albatrosi se e lamë. Po, Albatros, po kalu, po këthemi pak se Vazavat Miro... Unë e të ashe, unë e presidentës e ja kumë bërë kërkesat.
Unë po du me cek që çka ke bo kërkesat për prezidentja, ke bo shumë lutje dhe prezidentja. E pse ke thonë që i prezidentja do të bëhon dërej që ka i në gjuna? Jo, unë e ke thonë do të mi kërku folje publit, ja po, ke thonë. Po, pse? Unë pe thonë prapë, se shiqo, që na i na dalë, për shamull një audit e këna prit prezidenten për para. I kemë kërku mu taku me bo diçka, për me bo thirje. Prezidentja me bo thirje për paqen botë. Nuk gëzën një presidente me thonë kërkërna kriminelle. Për me bo, është, nuk është normale, nuk është e mirë, me thonë dikuna kriminelle edhe me pritë që po të pranon, edhe po të neron. Ne do të me dalë sa ma shpejt neutral, sa ma shpejt me dalë që mu bo vend paqësor. Edhe shi që tash, tash po thonë, unë e këmë bolë lutje namën. Ti ke thonë që i vjo sa shponi për dhe me do Mitravicën Veriorit, që tu ke thonë? Jo, s'këmë thonë në ashtu, unë s'këmë thonë, unë e këmë thonë në qëse nuk veprohet me urtësi, me urtësi, me fjallë të urta, me mirësi, Mitrovica ka munda, që shtu këmë thonë. Pa ajo veç, është të shku kjo, po qysh mundëm na me shpëtu? Po, ta talon pak Albatrosi se të tja opi pak hapsi. Albatros, se dulpi ti, mësë bu, në do më unë gjatë intervista fështu tua, e këmë po në një intervist nëse s'ga bëjnë në një televizion tjetër kombëtar në Shqipëri, ke thonë që shumica feve monoteiste janë maskiliste, do më thonë janë bojnë onën moshkujve, do më unë shumë pak e trajtojnë edhe që bujnë femënë si kur që do të, edhe do më unë për librat e shenjtë, që unë pajtu në plësish me ty, thuhet AI, për shembo. Do, kjo është mënyra se si fetë monoteiste, edhe jo vetëm fetë monoteiste, po paka shumë gjitha fetë që janë. Po, e interpretojnë botën në përmjet perspektivës maskullore. E shpjegohet njëri ju i parë thuhet ka qenë mashkull. Pastaj prej aje morri brinjen, ju morë brinja, pastaj ju kriju femra. Do më thonë, femra si bashkullëtare e mashkullit është faktikisht si krijes e dytë pibjen, se u kriju pej brinjës e moshkullit, Adamit, Ademit, varësit. Edhe, për kësaj gjithë saj perspektive, shpjegohet pastaj këtë, kjo është qasje maskiliste. Nuk pajtohem që e shef femra si më të ullët, por... Pa po është e moshkullit. Nuk e pranon në gradë të barabart një moshkullit. Për shumë në këtë e ke bazu me faktin që pëse s'ka profet femër, pëse s'ka pop femër, s'ka hoq femër, s'ka prift femër, është, kështu është i dizajnume, dhe kjo është kështu, kjo pa ka shku në armendje, për shumë vjabë? Kjo nuk ndryshon, do më thonë, sepse kjo është qështja me religionet, religionet janë një kod që është i përcaktum edhe nuk lejohet aty diskutim maj djath ajo, veç ashtu dhe fund, ashtu, është dug ashtu, o e pranon o nuk e pranon a është dug, ma menon që është dug për ta është gjithdo gjë që nuk lejohet mu diskutu është një loj dogma ajo, do më thonë edhe ti e pranon atë gjë absolutisht ata që e besojnë e pranojnë prapë unë e nisëm të ajo që njëriu ka nevoj të besoj që ka, më këthejmë të përvoja ime, për shemë që në kam pas me mamën tim, unë kam diskutu me shumë miqë, thonë, jo është fuqia sugestionit, japim shpjegime kështu, nga të tjera, ka to dhe mund t'jen, po për mu, ajo ka qenë një lojtë dëshmije, e një forcë më të madhe, dhe unë e kam marë si dëshmi personale për eksistencën e krijuesit i cili është përgjigj në një lutje, një lutje konkrete të kesh mëshirë, do të thotë fakti që është manifestu ashtu. Tash këto janë kështu, nuk ndryshojnë dhe un për veten time gjithmonë përpiqem që të orientohem më tepër nga besimi se sa nga doan besimi si esencë, jo si formë. Unë besoj në atë që ekziston një shpallje për fillimit botës deri në fond, në thjesht dalojnë personajet, dikush është kapë në atë shpallje më herët, dikush më vonë, dikush e ka reformu, edhe tjera, por në fund është një krijus, nuk mund t'jenë 2-3, është një. Absolutisht, po pse, atë ka shku me një nërë, pse një krijus, pse një zëtë shumë fej? Për shumë ateistat kapën ato që nëse feti bëri zëtë, atërë pse një zëtë shumë fej? Sëpse, kjo është një debat të gjonë, por unë besoj
kapëm fort në një thënie që haset në të gjitha religionet. Nuk është ekskluzive për islamin, për krishterizmin apo hebraizmin. Normalisht po. Kjo haset kudo. Që njeriu e ka është qenje që prej Zotit, prej krijuesit është bekuar me vullnet lirë. Edhe vullneti lirë është dhurata më e madhe. Vëllai, nëse shikojmë në perspektivën e besimtarit, është dhurata më e madhe që ka mundur të jepet njeriu. Edhe nëpërmjet vullnetit lirë, ti zgjedh të pranosh, mos pranosh, madje ti zgjedh edhe ta pranosh asko krijues. Do të thonë se është vullnet, është në vullnetin tënd, nuk është që ti e ke këtu në tru të regjistruar, se ti hap sytë në këtë botë, do më thonë, kush është Zotim, të bësh pyetjen e të marrësh një përgjigje, nuk e ke atë. Zoti ju ta kalon vullnetin e lirë, që nëpërmjet atij vullnetit lirë, ti ta interpretosh dhe ta kuptosh botën. Edhe për këtë arsye, nëse unë e kapëm fort për këtë, dhe kjo është arsye pse njerëzit japin interpretime të ndryshme. Edhe kjo është arsye pse ka shumë mendime, ka shumë fe, edhe unë e besoj në atë thënien e shejt që unë ju ndava në gjuhë në popuj të ndryshme që ju ta njihni njëri tjetrin. Edhe unë këtë e kuptoj si mrekulli të krijimit. Përndryshe, ekzistenca jonë nuk do të dallonte pe robotëve, nuk do të dallonte pe frigoriferit, pe televizionit, domethënë pe gjithasë, doan ne do ishim sande. Absolutisht. Po tash prap, po them edhe njerëzit, edhe këta që atë janë ateist, deklarohen si ateist, ta kanë probleme me religionin. Nuk kanë problem një pjesë e madhe, nuk kanë problem me faktin a ka apo nuk ka një krijues. Ata thjesht nuk pajtohen me interpretimin që jep religioni apo me dogmën mbi krijimin. Po ka prapa dhe më ka shumë pak njerëz në këtë botë që le thonë nuk ka krijues. Domethënë që ne jemi rastësi kot. Edhe ateisti më i madh kur thosh nxar i lutet krijues. Njeriu ka nevojë për të ditë që ka diçka më shumë. Zot, ne frigohemi pej mos ekzistencës, imagjino ti, një moment, ki, si e më. Njeriu nuk frigohet atë shumë a ka me shku në ferë. Frigohem ka me shku në ferë. Kjo është pak një lojë, kjo është një ngërnjeshtër. Po është një rëndë. Njeriu frigohet që kur të kryhet... Sështë mo. Kënja mi alon pasërin. Edhe onë, jo, është mos ekzistencës, është dhe onë që unë nuk jam mo. Ne frigohem... Gjithka që i këmë po sështë. Pej mos ekzistencës, dhe onë që shu, merë fund, se ekziston. Si e mo. Edhe kjo është friga më e madhe. Absolutisht. Edhe pra tërën, unë kam... është shumë e mundur që të thënë askush së shkëthy pra asaj botës që në të regoj, po është shumë i ofer ta mendosh që s'ka kur gjo. Absolutisht. S'është e drejt. është i ofer. S'është e drejt. S'është e drejt. Se dikush këtë dynjo është ma pasanik, dikush është ma i vartë. Gjithë shka është që qovë. Unë më besoj që besoj në energji, tërheqja energjive. A beson zët, pa si unë besoj që nuk ka rasti, kur gjo. Po a besën zëtë? Qysh nuk besën zëtë? Në qëfar forme? Po qysh nuk besën që konë përgjë dhe deti lutëm zëtë? Në qëfar forme besën zëtë? Une besën zëtë që zëtë është një dhe gabim e zvonë. Gjdo se anë duhet me ndodhë që duhet me ndodhë. Na jem vetë ata që ja bojnë edhe mbaltimin veti, edhe se hiret, edhe keqë bojnë ato temat. A besën caktimin e zëtët? Una? Caktimin e zëtët për gjëra. Por, këtë punon saktimi, është pak problem pak. Unë e besoj që nuk ka rasti. Tërheqja energjive, shka po së gjithmonë tërheqja, kur bëhet pastrimi energjive, në kohën atë saktume që kanë ardhë besimet, e kanë gjithë formën universale që për qasaj kohës që ju ka përshtat, për me pastru energjin, për me pastru mendjen, se puna e mendjes është, organizmi i shëndosh, mendja shëndosh. Kur të kishë mendjen e shëndosh, energjit leshëm qarkullojnë trupin tënë. Meditimi, frymëzimi, teknika frymarjes. Këtë mi të është ke puna meditimit pak vjen në kundërshtim me idejnë e krijuesit, sepse tash ta kemi të qartë, të zdesha me ndërprej, po njerëzit që jepen në këtë idejnë e meditimit edhe në bazohën në një që që njëriju në vetëvejtën e vetë mundët me të prejkë në atë që ka është i krijuesit. Edhe kjo është pak, këtu është bjenë në kundërshtim
shpallja abrahamike, fetë monoteiste me budizmin, sidomos me budizmin, sepse hinduizmi pavarësisht që ata i lutën shumë zotnat, por e pranojnë që është një që është burimi i çdo gjëje. Domethënë është një zot kryesor që është burimi i çdo gjëje. Domethënë edhe i këtyre zotave tjerë. Çka i besojnë? Domethënë është ai kryesori pe cilit kanë dalë gjithë. Gjithta të vogla. Edhe nuk, domethënë, edhe aty është një unitet i krijimit. Domethënë nuk ka jo unitet krijimit. A budizmi është një farë forme që është lidin, s'ko kur gjo, njeriu... Lutja dhe meditimi, janë forma të ushtrimit mendimit pozitiv. Nuk është mendim pozitiv, po si? Nuk është e vishë mendim pozitiv. Pa, ajo është edhe kanalizim, lidhje hynore. Çdo lidhje hynore, ty të kanalizon. Për që ata minuta ti nuk je mom me token. Çdo lidhje hynore. Ani plaktyt, dëmohon plakt por marketingin, masi të themi për marketingin, kemë na i demonstru qysh. Po... Marketing themi pas pak. Valem Bytyçi. Falë pak më herët pekallë ka këmi kjo. Po, shumë i mirë. Jërë zëronshë. Këthejme përsëri të këfet. Cëla fej e ko të aman, si mas të e? Ha, pas. Kjo është një debat shumë interesant. Pse? Për shumë, kër e pyt një prift, kush dë shkojnë parajs, ata thot parajs dë shkojnë vetëm kryshterët. Edhe, kër e pyt një rabin, thot parajs dë shkojnë vetëm hebrejt. Pra susë të judaizmi. Kërë pyt një hoqë,
ai thot që në parajs do shkojnë vetë muslimanët. Bon, në islam është ajo, thot që të gjithë hebrejt deri në ardhjën e profetit Isa, dhe gjithë krishterët deri në ardhjën e profetit Muhammed, dhe pastorët profetit Muhammed, dhe dyrë të parajsës do hapën vetëm për muslimanët. Absolutisht. Te krishterët është pashtu djata vjetër, djata re, sepse Jezu Krishti, profeti Isa, ka thonë nuk ka marrë të ndryshoj ligjin, po vetëm të plotësoj atë. Por në esencë, fetë janë përjashtuese. Tash, kështu kur e shikon për kësaj perspektive, si vëzhgu si jashtëm, do më thonë, e ki problem tash, me pranu këtë. Pse atëherë Zoti i krijoi në gjithë 6 miliard njerëz sot janë. Po shkojmë jo tash, goti 8 miliardë. Po goti 8. Edhe thu, sipas kësaj logjike, nëse fet janë kështu, domthonë interpretimi i përjashtues, pjesa më e madhe e njerëzimit, material për ferr. Edhe kështu kur e nalesh, pastaj dyshysh njihesh keq. Po dhe. Tash i përjashtuar, njihesh i përjashtuar. Edhe tash përballë kësaj un kapëm fort të një tregim kështu profetik që është shumë interesant, tash emri mami tim ka qenë Haxhere dhe unë kur jam interesu për origjinën e emrit, kam hasë të ky rëfimi profetik në momentin kur Ibrahimi, Abrahami e kalon të birin e ti Ismailin, si thonë të kryshtert, Ismail muslimant, Ismail kryshtert, e kalon në Mekë, edhe aty s'ka pas asgjë, ka qenë shkretirë dhe e bën një lutje, do të thot o Zot, po e lë këta në kujdesin tandë, kujdesu për ta, e do më thonë mësu merë me pabesimtarët, e kështu diçka, edhe aty vjen engjulli i Zotit i cili thot, Zotit do kujdeset për ta, po dhe për gjithë krijesat e veta, çka kanë ata me kriju si nuk o punë e jotja. Do të thotë se Zoti nuk e ka kriju asken, kriju si nuk e ka kriju asken që ta që i dëmë. Edhe unë në këtë pikë nuk dalem faktikisht të them që... Cile e ka pro bataman, Albatros? Cile e ka bataman, tashtë, si thonë, tashtë ne jemi... Pa o vendime? Nëse ti e ndonë, dikush të idhnohet, por unë si... doan i deklarum edhe në bindje jam pasus i fesë islame. Siguro. Edhe unë besoj në atë që do të thotë muslimanët janë mirë. Por prap si musliman i mirë nuk mundem me pranu faktin që njerëzit të tjerë janë kriju që të digjen, që të shkojnë dëm. Po të nështë ata. Edhe unë besoj mëshirën e Zotit, do të thotë besoj mëshirën e Zotit dhe gjitha krijesave të veta. Besojnë që edhe ata kumi faktë, do me gjitha. Besoj mëshirën e Zotit dhe gjitha krijesave të veta. Absolutisht. Edhe pra të është një gjë që unë e pëlqej shumë, është ajo që thuhet që du të besu në që Zoti e ka gjykimin final. Dhe kjo është shumë është me rëndësi. Për shembull kur bisedon me udhëhec fetar, ata i prejnë gjëra, thonë filani ka më shkuar në ferr, filani ka më shkuar në parajs. Kjo është pak në interpretim fetar është shirk, do thotë që ti pe merr për vete kompetencën e gjykimit. Është e vërtetë që nëse i ndjek ti shpalljet hyjnore, ata thonë që parajsa është për besimtar, ferri është për pabesimtar, këto janë gjithat vërteta, por kjo ty nuk të jep të drejtë, pavarësish kushia, je hoxha, prifta, rabina, papa, mi ka zutë jesë dhe kushkon. Edhe me donë kushkon, sepse gjykimi të akon vetëm Zotit. Qilë sa si kjenë, no? Gjykimi të akon vetëm kryusit, edhe është shumë është më rëndësi kjo momenti që me pasat frenat dëndor, me nalë vetën, mas me gjyku, se në momentin kur gjykon, ndonë, ti po merë një PIF vetës një atribut. Kompetencat e kryusit. Edhe kjo është shirkë. Pi ban shokë Zotit. Absolutisht. Pi ban shokë Zotit. Që në mëne që... Qëndron ajo që nëse si pas asaj që në është thënë kretë, por nuk... Gjykimi i takon kryusit. Gjithmon i kthejmë asaj që i ka arë profetit Ibrahim. Qka ka Zotit me kryesat e veta nuk është punë e jotja. Edhe unë këtë probleme kam me udhëhecit religios të cilët në momentet saktume jopin atribute kryusit vetës. Është një fjallë popullore e morin malin pak, edhe i prejnë gjanat shumë gusht,
udhëheci fetar ka këtë rol, të udhëheq, të udhëzoj, po jo të prej gjonat, gjiktati, gjykimi, është i krijuesit. E ka të kusht tjetër, po. Është i krijuesit, edhe unë gjej shumë mbështetje këto, në këtë gjë edhe në jetën e profetëve. Për shembull te muslimanët besojnë me të madhe që profeti Muhammed është krijesa më e dalluar prej Zotit, por është një detaj aty. Sa do që ka pas këtë atribut, profeti Muhammed çdo natë është lutë. Osh lut e Zotit për mëshirë, osh lut për falje mëkatësh. E ka po vetëm atë vogël se Zoti. Edhe tash profeti Isa ose Jezu Krishti te krishterët, ai ka shku 40 ditë në shkretëtir, ka agjëru në shkretëtir që të mbrohet prej sfidës së djallit, shejtanit. Edhe to janë do të thotë që edhe këta njerëz ose krishterët e pranojnë Jezu Krishtin ndryshe, jo si njeri e pranojnë si të birin e Zotit, unë e respektoj bindjen e tyre në këtë gjë, edhe këto figura, që të jem më i saktë, këto figura, pra edhe profeti Muhammed, edhe profeti Isa, apo Jezu Krishti, nuk i kanë prej gjona të shkurt, i kanë prej gjanë, do më e kanë pranu që gjykimi është, do më i takon krijuesit të... ose Jezu Krishti e ka përdor fjallin ati im, do të thotë se është ati i biri shpirti i shenjt, do në ati është ne i biri dy, shpirti tre, do në ashtu e besojnë ato gjë, po është ajo hierarki, do në edhe këta udhëhecit vetar, kër i prejnë senet ngusht, s'lan rrug ty, do më thonë ti mbyllin gjitha rrug, kjo është gabim, do të thonë udhëheci vetar ka për detyrë të hap rrugë njerëzve. Jo më mbyll hap rrugë njerëzve, që njerëzit ta njohin njëri tjetrin, të diskutojnë me njëri tjetrin, ta pranojnë njëri tjetrin. Ardhmon, nëse ne presim që Zoti ditën e gjykimit kam na i fal mëkatet, ne duhet t'i pranojmë njerëzit ashtu si janë dhe t'ju ndihmojmë të bëhen më të mirë. Çka, për shembull, çka mendon për Fatmirin? Jo, Fatmiri ka të drejtë në mendimet e veta, edhe në bindjet e veta. Unë besoj në ato që secili njeri e sheh botën në mënyrën si zgjedh me pa. Unë e respektoj atë gjë në shumë gjëra që i thotë, nuk pajtohem. Po. Por unë e respektoj. Unë besoj që siç unë kam pas për jetimet e mia karma. Po. Unë kum në këtë botë kum pagu. Pse? Se unë s'kum dit. Nuk kum dit qa po bëj. Se njerëzit nuk din qa bojnë. Se me dit nuk e bojnë. Me dit nuk e bojnë. Unë qëtash, atë gjithë pasërimi karmës, pasërimi shpirtit, për se cëli, si kuraj që ka shku në shkretir, si profeti Muhammed që ka hinë në shpel, si Buda që ka shku në malë, e ka pa shëstru karmën, e ka pa vetën ku ka gabu. Unë e këm po vjetën që këm nga bu. Se unë jëmë konë shumë nacionalist. Edhe me njës të hirë jëmë konë shumë jashpër. Unë jëmë hinë luft për shqiptarë, për me mafia, me grupet mëdhaja, edhe që ata shqiptarë më kanë lënë lëqë. Unë jëmë marrë me investu në Kosovë, më kanë shkatëru. Unë jëmë marrë me investu në Shqipëni, më kanë shkatëru. Bashë aty një që ju këm një mu. Qka të ndodhe konkretisht me Albin Kurtin? Gazetarët janë argatë e dreqit. Unë po thom. Pse? Pse janë argatë e dreqit? Pse janë? Veç interesat e veta i qyrin. Unë po të kallëzoj. Po. Edhe Berat Buzhara që më ka thonë për mua budall. Le të ketë kujdes. Se unë do ta qesë në gjyq. Zguxora më thonë jetë budall. Po i thonë këtu. A e ka kupton? Unë kam sakrifikuar jetën familjen krejt për këtë vend, edhe gazetar tallën ato. Kush tallet? Kush guxoni? Ku guxoni thonë jetë budall? Zgozan e vërtetë. Sa unë po të kallëzoj se unë tash edhe pra për Beratin. Unë jam koni smur. Mu tash çka është puna djallit? Se të vini informatat, mu merrni informatat ku ka familje Beratit, çfarë bën kjo? Edhe i kam thon Beratit kërko falje. Se unë se ku dal pe vetes, nuk e di. Unë kam skrifiku familjen edhe për Albinin, edhe për Vjos Asmanin, edhe për ato, edhe më kom pjesëmarrësi demonstratave, edhe kom shku 3% edhe më kam gjelën burg, edhe që ato përjetime të dhimbjet e mija, më talë dikush me gazetarëve zbën. Zbën. Se, pse?
Se kupton edhe me ty, ajo më honën me ty, për kur kupton mos e qëtë për Albinin. Se Zotit gaton, mos e përmend të keqen. Ne po dojmë të keqen me harru. Ne po dojmë me zgjedhjen. Pse, what can we do? Pse po thrasun e shqiptarë ku do në botë, çdo çtunë me dalë, me marshu, me thirë për paqë. Thirje tre, ikra. Mëso, lexohet të mirën. Pse mos me dalë, pse mos me bukë dhe i mirë. Pse mos me orë miliona njerëz këtu me meditu, provoll bajgor atje atje. Për çka? A ke thonë që provollosh si çobja? Për mua është më e mirë. Pse? Pse ndarë me të gjëna i ka? Pse mos me bukë provolla si Davos i Zvicrës? Pse mos më bo? Pse mos më thjeta që ta është qalë të thirja? Zdo shtu në shqiptar me dalë me mashu, love and peace, në gotë të tol, me të shu dua lipën në thirë, një lutje për tonë, rritën, unë të ashtë i ku bo. Qarë përdu e ki me babgjyshe në dua lipës? Unë e babgjyshe në dua lipës e kom daj. Nga nona, babgjyshe? Për nga nona, po. Unë edhe me dugin, me dugajin lipën, ke bisedu. Po, qarë përdu e ki me do? Dugin tha, bot diçka ti, tha na do ta bojnë. Organizohu ti. Unë e bëna thirrjen, e kumbo thirrjen, qau djalli, po thëmë. Unë e unë shku në shkollat Prishtinës krejt, kumbo drejt, kërkesa në drejtori të arsimit. Dy vjetë, një vjetë e gjysë nuk e kanë boni një përgjegje. Se kanë këty përgjegjen. Edhe për parim rabin e kumbo bo kërkesë. Pse më së më bo biblioteka kombëtare qendra energjisë pozitive? Pse më së më ardhë miliona njës të biblioteka kombëtare? Ai e ka për detyr, ai është argati jemi. Ai jeton te tavsave tona. Çi tu çart, të kallzoj. Hë? Çi tu nesh ti? Po normal. A keni thirrje pas avatmir, domethënë me drejtu familjes tona që më të bashku? Jo. Se? Se unë ja kum lën Zotit. Nëse Zoti don, unë do të punoj. Unë jam do të punu. Na drejtim që më bë challenge projekt, projekt Svidus. Hajde vlo, delim në tavolin edhe Albini, edhe një psiholog, edhe le djenë edhe Hoxha, le djenë edhe Prifti. Pse? Pse nuk, unë e thira, stash keshe një sramën, një stash, hajde vlozën, u rokën ata gazetarën. Se ishte rast konkret që botë mi qukë një gazetarën në gomë. Pse do muslimon me surmu një gazetarën? Unë edhe në ta balionin e takova. Edhe tash hajde edhe këto grupin e gazetarëve tash hajde po trosëm po bëjmë një marsh pasur all of the world love peace and god to all. A ka mundësi për me bë kur e dhunës ndaj gazetarëve, kur e dhunës në shoqëri pa marr parasysh. Kur e diskriminimit, keq trajtimit bla bla bla. Shkurtimisht dina në minutat e fundit të mund të bllokut dytë marketingut, bazavat për ke komunikuar me shpirtat. Kjo e ka do Mur, shi qo, une sa që të kërkoj lutje, mu më vjen. Po që ta shumë po ju garantoj, Elon Musk, a i ka garant, a i vetë të shprej. A i denë ma burë që Albini. Që shke arrit me komuniku me shpirtat, po, pasavat me. Shi qo, une kum komuniku, mu më kanë orë vetë, kur ju më him për shamun me prekaz, së une kum përjetu që adhëm dhe prekazin. Une kur bo lufta në prekaz, unë jë më konë kufi. Unë jë më konë kufi. Unë kum pas probleme, që ta shpo ja të regoj një rast me policinë sërbe. Me policinë sërbe, unë ju përlo me policinë sërbe. Më të ishta të më ndalu të shpirtra, që shke arrit me komuniku? Shqo, mu ka nërë, si kur të më të tregu, ato si mendime vinë. Po, kjo, qka të thonë, është nuk ka komunikim si po pretendon ti. Po. Po është më te për si vegime, kjo i interpreton shenja, vegime, menime, e le interpreton. Me cëra shpirtra ke arrit me komuniku? Shqo, ne si më shalon që është komunikim kjo. Po. Nuk është komunikim. Shiqo, komunikim është në qofse. Unë e qëta është për shabu. Adit qa është energjia, tërheqa energjive. Pa ke arrit me komuniku me shpirtat të ju, pasë fatve. Unë e komuniku me thiret e mija, me zotin edhe në momentin e caktum për shpirtat caktum. Për cëla shpirtra? Po edhe për bacen Adem Jasharin. Unë këmë thonë edhe për para. Unë s'po të rejtë, u pëse ju shku, ja këmë qullë librin Bacit Jasharin dhe i këmë thonë bë që ka ka bo profeti Muhammed. Bacit i ka bo? Po, i këmë thonë, ja këmë qullë letën e këmë bo kërkesën. A është rëmë për me thirë që ka bo profeti Muhammeda? A ka mundësi për diku svetar kështë e me bo që ka bo profeti Isa? Edhe Kosova mu bo veni shajtë. Pse mos më çu ke qytetar të gom, më thon Allah paqe dashuri, me organizu program me energji pozitive, në sistem 21 ditë zgjat ky projekt për mu pasu mendja, për mu qetësu, për me gjetë forcën e mirëkuptimit, për me gjetë forcën e falë. Unë po të kallëzoj. Mos ti shkon çikjo lutja falja.
Qa ta njesë që më kanë kesh për dërëmu, qa ta që më kanë shtimu në burg, në Gjermani, unë e di ku që e konë. Mëse kësha qitë dorën zemër e me menu që ata i ka shti i udhva, se godë detyrum për i udhbës, unë e di qa kësha bo me ta. Qa kësha bo? Po qa kësha bo me... Nuk e di se qa kësha bo, po e di... Besej që... Jo, unë po besej që kësha bo diçka që... Që kusht ti kish po ata, të shenë marrë të merë. Kishmi shku me të lojtë dujtë marketingu dhe ishmi këtyrë në pjesën e fundit. Marketing të e pas pak. Lëndru të qoftë moj perendia, që ta në këtë bukuri jo. Lëndru të qoftë moj perendia, që të doket bukuria. Ona të ti dhe s'pon të re si të mi. Ona të dit po kjo i si të mija, e s'pon të re moj si të mi. Dojla në pengjere, sini në kurta pash, qova i këtraki moj vash, mashallah të dash, mashallah përdo, raki jam ka zon. O, qunja është i vogel, o të për me shku një zon. O, qunë në more qunë, gushën si për mund, mos ma pira kia, ose ti. O, se të bazu, hajda, bjon, hajda. Bravo! Kydojna në pengjere, sinin kur të po. Shalla për thonë, rëki jam ka zonë. O, qunë jo është i vogel, o, do në shku një zonë. O, qunë në mëre qunë, ma i mirin ka thunë. O, së më pitu honim, o, se të bazumë. O, qunë në mëre qunë, ma i mirin ka thunë. O, së më pitu honim, o, se të bazumë. I përshëndesim të gjithë bashkëtetarët tonë në të gjitha kontinentet dhe t'i ftojmë ta zgjojnë vullnetin pozitiv, mirë të menojnë, mirë të flasin, mirë të veprojnë. Besa, bes, besën ta kanë dhane. Oh, yeah.
jone. Cum e nisë moj lullia me ere, në Afrikë vlloj motra jone. Cum e nisë moj lullia me ere, në Afrikë vlloj motra jone. O besa, bes, besë ta kam vane. Për mirësi, gjithçka doj me dhane. Për mirësi, gjithçka doj me dhane. Falemnderojmë juve dhe gjithë bashkëtarët tonë. Urojmë që këtë bëhet hymni i marshimit. Hymni para çdo feste. Që njerëzit të ushtrojnë, njëri tjetrin ta dojnë. Ne jemi gjithë këtij planeti. Ne e dojmë me dashur njëri tjetrin. Albatros, a mendon se cilësi i lumturisë në jetë është besimi? Besimi, pas një diskutim së drejtë, është një prej cilësave të lumturisë, shtyllave të lumturisë. Njeriu ka nevojë të besojë. Ka nevojë të besojë. Unë e kam këtë bindje. Absolutisht. Që edhe e kam vështirë të ti imagjinoj njerëzit që nuk besojnë asgjë. Është jo njerëzore të mos besosh në diçka. Besimi është ajo që të shtyn përpara. Ti beson edhe kur bjen dashuri. Ti beson që tjetri do në ty. Ti beson që partneri, shoku, në punë, shkollë, në rrugë nuk ka me tradhtu. Ti beson fitore kur shkon luftë. Ti beson në jetë më të mirë nesër. Nëmonë është esenca qenit njërëzor. Dërsa, ne kemi shumë nevoj të besojmë në një forcë më të madhe. Tash, unë pjesën më të madhe të jetës time kam besu që në krijus në një forcë të madhe të krijimit. Tash, unë jam i bindun në atë mënyrën time, s'po them që është ashtu. Në atë mënyrën time, unë jam i bindun që vërtet ka një forcë të madhe të krijimit. Një krius atje absolut bineve që faktisht pa cilin edhe kjo eksistencë nuk do kishte kuptim. Prapo e them, nuk është vetëm friga për vdekjes që të lidhë me besimin, është edhe friga për jetës kotë. është shumë shpranësi kjo, jeta e qume kotë. Një pjesë e modhe njerëzve jetën e kalojnë kotë, të e prit vdekjen, mëngjesi, mramja, pandaj diçka të veçantë. Edhe tash besimi e mbush ditën, jep një qëllim tjetorit. Edhe për këtë arsye unë prapo e them atë që thashë në fillim, njerëzit kanë probleme me religionin sepse jo me krijuesin. Nuk kanë probleme me krijuesin, sepse religioni është, në fundit, është një njeri si puna jeme që del atje interpreton gjërat, edhe shumë gjëra që unë e thash sonte dikujt mund më duk pralla, njëjtë vlen edhe për prisit fetar, e ti ki problem me njeriu, nuk ki problem me krijuesin. Për këtë arsye, edhe kjo fjala ime e fundit, gjithmonë duhet kemi kujdes për fjalën publike, për fjalën që themi para tjerë, mos bëhemi shkak ne që një njeri të largohet prej besimit, prej të mirës, prej krijuesit, prej gjithë që është rëndësishme. Shkurtimisht, se unë e di që je fan si Luizit, dy fjalë, kush e fiton Big Brotherin? Do fitoj Luizit, s'ka si diskutim, nëse do fiton Luizit, do... Tri arsye kryesore që duhet ta fitoj Luizit sipas teje. Luizi, në radhë të parë, është njeriu që i ka thyrë skenaret, shabllonet. I ka gjitha shablonet. Një, e vërtit, pajtu në onë. E dyta është një njeri i cili e përfaqëson me lojën e vetë ato që ka shqiptarët realisht janë. Dhe shqiptarët kanë dëshirë gjitha mi bo për i herë. Po, me kënumë në nëzë, të bëjnë pare. Këtë për një herë mi bo. Këtë për një shpi, po. Këtë mi bo për një shpi. Edhe... E treta, do të thonë, Luizi është, dhe kjo për mua shumë është rëndësishme,
që ai ka 37 vjet, për shumë ke kjo është mosh viç. Edhe mendoj që ka unë gjithçka. Edhe ai ka të dëshmuar që njeriu e rikrijon vetveten. E rikrijon vetveten. Ai e ka rikriju. E ka rikriju vetveten kohën kur të gjithë e kanë fshinjë, domethënë, e kanë fshinjë ato që ekziston. Dhe kjo është arsyeja pse mendoj që Luizi fiton dhe pa asnjë diskutim. Sigurisht. Unë mendoj. Fajtim në përsëri. Pas avat mirë për fund. Çka që thoa që kome gjithë diçka presidentën vjusë asë mundë, çka? Onë e presidentën si kumë qurë shumë lutje, edhe kumë qurë video sporte, edhe kemë bëtë pjedhje gjithmonë namën të mirëve të saj, namën të kombit tonë që mi mobilizu gjithë ambasadorët, për me bëtë pjedhje të reja. Çka kome gjithë ato? Onë e pot kalë zëjë, që pot kalë zëjë dhe e komu paralizu. Që orë pjeton? Mirë dhe ajo, do ajo në qëtë tjetër. Se ku mu paralizua, ja? Në talon më... Po, të mënë më sprekim që është e rronë. Se ku mu paralizua, ja? Se mund është me... Po, pse? Pse vetë karma, gjdo njerë që i ku mbollutje, unë i ku mbollutje shumë njerëzve. Se cili, Allahu ka thonë me kurën. Një njëri që se pranë lutën për të mirën, ajë me të leshë në kombo balafaqë. Mirë dhe mirë, dhe së mund është ati me interpretu të ashtë jo, po jo, një dëmë tonë, një dëshirë tonë, me i kopë edhe me interpretu të ashtë, me fjallë zotit, dhe zonë, kjo është e nërë. Pse kërë më paralizua, që ka bo keqë? Ajo si ka bo keqë muë, mu i ka bo keqë kombi të ka bo. Pse i ka bo keqë kombi? Flasin për politikë, në dishka tjetër, po të ashtë, merëmi me njeriun, po e të ndojmë që i ka bo keqë mundë, si pas Qëka i ka po kesh pove? One veç apo tomë, one që akum përjetu, përjetimet e mija. One kërë këmë lutë dikonin, malkimi, malkimi, fjalla malkimi, one këmë malku njënin pa dashën dhejme, pa im ka po kesh. Aja ka vratë mine vetë dhe ka lunë nga menja vetë. Shkotë që në Shqipni dhe fusharëci, lëpne, onë ta ka vëzhej kush mundet me kone dhe gjone. E pse vjo sa shumë të eke malkua? Jo, se malkojo ne. Për shka unë se malkoj kërkoni? Pse i lutëm zotin mja falë gabimet edhe atyune që kanë bokje që edhe armezve dhe kundështarë? E pse ku mu paralizu vjo sa shumë? Pse zotin vetë bepronë. Që ose dhe ty të luti, ti ke mundësi me bo mirë. E se bëtë mirën, pa ta qitë nërmen në të keqin që ke gabu zbohë. Shqyrë, vanë, shqyrë, doan nuk në këtë pikë nuk duhet me... E po jo, unë du me prekë, se pa i prekë senet në zemër edhe në trusë, nuk në shë realiteti. Pse zgudzo me qitë t'i këto? Jo, jo, s'kone qesë, s'o problem. S'o nuk boj përgjësi për fjallën... Unë e thomë vetë, unë e pithë të kalëzëjtë. Kënë boj përgjësi për fjallën e... Unë e mojë fjallën të eme, se kom unë problem kërkonin. Nuk e kom unë problem, unë e vdekin se kom problem. Unë e kom problem që është më po që gëvem mirë. Që ato kom problem? Unë e kom problem që është me orë bioturizmi këtu, me orë miliona njës më budzu, njës më spelëshu venin. Që ato kom problem? Se vdekin, nuk kom e vdekin. Unë se kom problem vdekin. Unë e kom problem vedesimin, ndërgjësimin, ndryshimin e njëzë. Mu mësu njëzit më shtu të një janë dite me vetën me burnu. Që me nalë këtë keqe. Hej, unë e kësha falendru shumë që e keni gjithë kuën edhe mësien. Albatros, rej, gjami një veshote. Unë jam në regull me këtë emision. Me gjitha visht të kjo pjesë a këtë në gjonave në fundë, nuk jam në regull. E ko përgjësin e verë. Falemderit, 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 Bashën e dudi e zduta, kam fillu me u pje. A se ka mërzi, kur një tja liri i shikon duda dhe zguzon me i pre. Nuk po muj me nejt, nuk po muj me ple. Por në tregoj drejt, nuk jam ishe. Nuk i duhet ditën që më zvorti.
kam kojshi Bukrën du di Bashë me du di e zuda Kam fillu me u pje A se kam vërzi Kur një tja liri I shikon duda Dhe zguzon me i pre Nuk po muj me ne Nuk i duen dita që me zvardin Rate lune ka në gardin Oj du dije, oj du dije, du da moj Jam i rije, mas me le me gishta Unë edhe herë shfrytëzoj rastin të përshëndes të gjithë. Të gjithë atyre që kanë bërë lutje për të mirën e këtij vendit, më angazhu, më mobilizu. Që kanë shumë me bën mirë. Le të pendohen edhe presidentja, edhe ministri i punëve të jashtme, edhe ministri i kulturës, edhe ministri i Hekuran Kaja, unë gjithë dhe i kumë që lutje. Edhe kryetari i Komunës Prishtinës. Ti bashkojmë lutjet. Presidente se ekstra për të të vetë mja mundësia ajo për me shpëtu nga keqëja. Letë pëndohet, letë angazhohet. Ti motivojmë gjithë ambasadorët ku do në botë. Gjdo të shtune, festa pasore të organizojnë bashka dëtare tanë. Me 21 qershor forumin për klimin dhe paqen në botë. Unë besoj bënë shumë në zonë. Në qo se ne thrasmi edhe Elon Musk do të vjenë. Provala do të bëhet si Davos i Zvicrës. A i ka deklaru, a i ka kërku, kush ka formull që planetin tokë me pëllëzu me gjelbru, leda ofron. Në që se ne qohëmi dhe lutëmi dhe e promovojmë Elon Musk në gjdo qytet botës, a i ka marrë këtu. Bravo, sigurisht.